Ndryshën ka Lulzim Basha, ju bashkuat grupin parlamentar dhe nisët dhe një aksion në parlament prej tetorit dhe deri në fund të seancës në dhjetor. Tashmë që kanë kaluar gati 3 muaj, ndoshta dhe më shumë, nga ky aksion, si e gjykoni aksionin e deputetëve në parlament? Unë gjykoj që secili prej opozitarëve që konstaton që në parlament është mbyllur çdo rrugë institucionale, që është grisur kushtetuta e vendit dhe nuk zbatohet asnjë e drejtë, pra nuk lejohet që ata të ushtojnë asnjë të drejtë që garanton kushtetuta, ka për detyrë të reagojë, ka për detyrë të po themi të pamundsojë veprimtarinë normale të kuvendit si një tregues që ne nuk pajtohemi me dhunimin e të drejtave tona në institucionin ku ne bëjmë pjesë, pra në kuvendin e Shqipërisë. Dhe do ta gjykoja aksionin në këtë fazë që është si tërësisht të suksesshëm. Kemi shfaqur në syt e opinionit publik shqiptar dhe ndërkombëtar atë që në vetvete përfaqëson Edi Rama. Është një regjim autoritar që tenton me forcë të shtyp çdo ditë qytetarët që reagojnë për drejtat e tyre dhe së fundmi edhe për vajsusit e tyre në kuvendin e Shqipërisë që kërkojnë të drejtat e tyre. Ju thoni që ka qenë aksioni suksesshëm, por në nisje të këtij aksioni kishit 3 kërkesa themelare: ngritje e komisioneve hetimore, reforma zgjedhore, rikompozimi i komisionit dhe mos ndërhyrja në punë të brendshme të Partisë Socialiste. Kë prek demokratike. Po, PS-ja të ndërhynte tek PD-ja. Kë prej këtyre 3 kërkesave keni arritur? Së pari, ne nuk e kemi përfunduar aksionin. Ne vazhdojmë. Këto 3 muaj. Ne vazhdojmë dhe do ta vazhdojmë betejën tonë në parlament deri në plotësimin e kërkesave që nuk janë fa kërkesa, janë zbatim i përpikt i kushtetutës Republikës Shqipërisë dhe i rregullores parlamentit. Është detyra jonë të përballemi me majorancën në momentin ku dhunohen këto të drejta dhe ne do ta vazhdojmë deri në përmbushjen e këtyre kërkesave. Kemi parë që përkundër thirrjes së partnerëve tanë ndërkombëtar për dialog dhe gjetjen e një zgjidhje, ne kemi treguar gatishmërinë për gjetur zgjidhje dhe për të kthyer në normalitet kuvendin, ndërkohë që majoranca ka vijuar masat arbitrare, duke treguar edhe një herë atë që unë thash, jemi përpara një regjimi autoritar që komandohet nga një njeri që kontrollon çdo institucion të këtij vendi dhe po vë në pikpyetje nëse Shqipëria është një vend demokratik apo është një vend autoritar. Dua të kujtoj që Shqipëria është vend antar i NATO-s dhe aspiron për të qenë vend antar i Bashkimit Evropian. Me metoda autoritariste nuk mund të jesh as vend antar i NATO-s dhe as vend antar i Bashkimit Evropian. Dhe unë pres që majoranca të reflektoj, të kthehet rrugës së zbatimit të kushtetutës dhe rregullores kuvendit dhe të mundsoj ushtrimin nga deputetët të drejtave të tyre, që janë tërsisht jo të drejta apo privilegje për vetë deputetin, por një mundësi, një armë që deputetët e kanë për të mbrojtur interesin publik. Dhe ne nuk mund të cedojmë nga kjo, nga ky mision që na ka ngarkuar kushtetuta e Shqipërisë për të shërbyer interesit publik përmes mekanizmave që ne kemi në kuvendin e Shqipërisë.